Një projektligj i hartuar nga qeveria i nxorri në konferencë urgjente të enjtën pak ditë pasi dokumentit diskutohet në kuvend. Asociacioni Gazetareve po e konsideron të dëmshëm projektligjin për Komisionin e Pavarur të Medjave që ekzekutivi e miratoj në dhjetor. Juristja Flutra Kusari po vlerëson se me këtë ligj parashien kompetenca më të zgjeruara për KPM-n, ndryshe nga vetrregullimi që më parë u bë i portaleve nga Këshilli i Medjave të Shkruara. Mediat online do t'i nënshtrohen licencimit shtetëror dhe kontrollimit nga KPM-ja. Mediat online, të cilat funksionojnë si organizata jo qeveritare, do të detyrohen që të hapin kompani për t'i plotësuar kërkesat e licencimit. Mediat online do të detyrohen të regjistrohen në regjistrin e medjave online, i cili do të menaxhohet nga KPM-ja. Sipas kreut të Asociacionit të Gazetarëve, pushteti kështu po synon kapjen e medjave online. Ndryshimet të cilat janë propozuar ne i shohim si një përpjekje të re të qeverisë aktuale që të sulmoj mediat dhe tendencë për t'i kontroluar ato. Kjo çasje ekzekutivit po konsiderohet vazhdimësia në miqësisë së pushtetit me media. Një praktikë e tillë sipas tyre nuk zbatohet në shtetet e jashtme e qeveria, po do ta keq interpretoj atë qëllimshëm. 99% të rasteve videoja ka përshkrimin, domethënë është teksti i cili tregon për storyn që është në video, dhe është bashkangjitur video, kështu që unë e shoh absolutisht të drejtë nga ana e Këshillit që të gjykoj, të marr vendim mbi atë përmbajtje. Ekzekutivit ju kërkua tërheqja nga ky projekt ligj e dialog gjithëpërfshirës deri në plotësim të tij, për çka janë njoftuar edhe ambasadat e organizatat ndërkombëtare. Ku ne synojmë